Pasim tutje për shëndetësi, pavarësisht numrit të madh të rasteve me COVID në Ferizaj, mjekët thonë se ata nuk janë të hospitalizuar. Mjekët thonë se në rast të përketësimit të situatës, ata janë të gatshëm të balafaqohen me këtë. Pavarësisht rritjes së rasteve pozitive me COVID-19, asnjë qytetar nuk është hospitalizuar, kanë bërë të ditur në spitalin rajonal të Ferizajt. Momentalisht në spitalin regional të Ferizajt nuk kemi pacientë hospitalizuar me COVID-19, mirëpo kemi raste ambulantore të cilët vinë për këtë tim, marrin terapinë adekuate dhe lirohen në shtëpi me rekomandim që të lajmërohen në qendër emergjente në çdo kohë, nëse ata kanë nevojë për trajtim të më të tjeshëm. Në spitalin e Ferizajt të thanë se në çdo moment në rast të rritjes së numrit për trajtimin nga COVID-19 janë të gatshëm për ofrimin e ndihmës. Ne si spital jemi me gatishmëri të vazhdueshme se përket COVID-19, duke pasur parasysh që tani më veç kemi një përvojë sa i përket trajtimit të pacientëve me COVID-19. Varësisht për situatës epidemiologjike në teren, ne bëjmë transformime të raporteve. Në qendrën e vaksinimit në Ferizaj, deri më tani, vetëm 40 qytetarë mbi moshën 60 vjeçare kanë marrë dozën e katërt kundër COVID-19. Deri tani kemi të vaksinuar një numër të qytetarëve 123.588 qytetarë, ku prej tyre me dozat të para i kemi 62.691 qytetarë. Pastaj me dozat të dyta i kemi 54.790 qytetarë, me dozat të treta i kemi 6.367 dhe deri tani me dozat të katërta i kemi 40 qytetarë të cilët kanë shprehur dëshirën dhe vullnetin e tyre për të bërë vaksinimin për të mbrojtur shëndetin e tyre. Institucionet shëndetësore kanë apeluar tek të gjithë qytetarët që të respektojnë rekomandimet për të mbrojtur nga COVID-19.